Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Ermal Qori e mirë se erdhët në kohë. Këtë herë do të flasim me gjuhën e një kampioni. Gjetan Keta do të tregoj eksperiencën e tij të papërsëritshme për të arritur deri në majën e tij, që cilësohet si një kampion bote në boks. Por për gjitha detajet, rrëfimin e jashtëzakonshëm dhe emocionet e përcjella, ju do duhet që të ndiqni më pas intervistën e zhvilluar. Përshëndetje, kjo është mënyra më e re do të takuarit. Kënaqësi që të shoh gjithmonë këtu në Shqipëri. Mirë. Mirë, si jeni? Mirë. Jam në shtëpinë tënde këtu. Mirë. Ç'bëhet, si je? Më shëndet një herë. Mirë, kalojm. Shumë mirë, kemi angazhimin jam. Parmëron. Mirë. Unë gjithmonë këtu ndiej mirë. Shqipëri jam. Nuk është e pavlefshme në Shqipëri. Nuk ka. Si fillim e nisi me një lëvizje gjatë palestrës për të treguar edhe pak ambientin. Ndërkohë sa kohë u bë që në fakt ti je zhvendosur të themi ndoshta totalisht jo, por në Gjermani një pjesë e mirë e shtrimit aktivitetit atje. Po, unë kam që 99 që kam hyrë në Greqi më parë, pastaj në 2004 jam në Gjermani. E që nga atëherë jetoj në Gjermani, po Shqipërinë kam harruar kurrë. Gjithmonë jam këtu në këtë vend tim. Është kënaqësi në fakt të kemi në mesin tonë, sigurisht për faktin edhe të titujve, të investimit të bërë në sport, por kjo është edhe merit e juaja. Por në rast se ne i futemi konkretisht boksit ose të paktën titujve, sa ndeshje numëron të fituara? Kam 24 ndeshje gjithsej. Tre kam të umbra, tjerë janë gjitha fitore. Ato si quajnë, vetëm fitore. Atëhes 21-22 janë fitore. Si ja bilanci? Si mundesh pas kaq shumë fitore? Unë është dhunti e forcës tonë shqiptare që kemi ne. Edhe gjithmonë ajo dashuria e madhe për të arritur, për të treguar veten, vërtet që ne jemi luftar pozitiv, edhe për të arritur qëllimet. Punë shumë, shumë punë, patjetër. Patjetër, pa disiplinë, pa punë nuk arrihet. Kjo ka qenë hekurt. Edhe nëse ne rikthehemi vetëm pak në kohë për të kujtuar atë shkëndijen e parë, cila ka qenë ajo për të nisur sigurisht rrugën drejt të boksit apo drejt sportit, për çën ky që jeni sot. Po, ne ishim kur dolën filmat e parë në Shqipëri, Rocky Balboa, edhe filluan filmin duke parë ëndrrën pastaj. Nuk e besoja kurrë që të arrijmë hyjmë në ring diku sepse nuk kishim mundësitë. Edhe u nisëm sa edhe mosha. Pa mbushur 16, e nisëm maleve të Greqisë për të ndjekur atë ëndrrën, edhe për të bërë dikushin jetë. Pastaj u bën ëndrrë realitet. Kjo ishte e gjitha. Filmi Rocko e ka nisë të gjë. Një iniciativë shumë e mirë, influencë. Megjithatë, si e kujton atë kohë, atë rrugë të vështirë të bërë në ato vite drejt shtetit grek? Ka ndikuar shumë ajo në ndërgjegje për të qenë dikush që të kesh një objektiv shumë të lartë? Pa tjetër, a i ka qenë rrugët shumë e vështirë, si është do shqiptare ka vujt e dinë se qa rrugë ka qenë, e që rrugët e shumë e vështirë, po ato vështirësit më bënë që t'jem një jetë i regullë, edhe mos i ndajmë kur qëllimit për të qenë këtu ujem sot. Zakonisht sa kohë duhet në ditë për të stërvitu për qërë një kampion bote se jo? Disiplina duhet hekërt. Për të stërvitu, 2 ore gjysë i bëj paradite, 2 ore gjysë 3 vazite. Dhe më thanë që 5-6 orë shkon dita vetëm së vidje. Reflekset janë gjithmonë nuk unë basin asë nuk unë basin kur ato. Okej, një pjesë e mirë sigur se efektuar me herët e ushtrimin e Gjermanie, pastaj këtu, ndeshjet më të vështira që i ke patur në karrierë, kujton një që ndoshtë është më vështira nga të gjitha, ose që, si thosh, kam betu në memorje? Po, thuj se gjitha të vështira janë, unë më kujtu vetëm një ndeshje që kam bërë në kickbox, që është një vështirë që pëse mora një goditje, rrash në tokë dhe më ngrejta prapë dhe më duj ta mbundja atë kundërshtarin dhe e mbunda kundërshtarin. Kjo ka qenë diçka që më kujtohet më shumë që më vrim më spektakl që e thonë. Me cilin kundërshtar? Ka qenë me një rusë në Gjermani. Në Gjermani? Gjermani, po, një rusë. Ndërsa ke një kujtim dhe cilin e ruan si më të bukurin të ndin? Gjithmonë gjatë ndeshjeve. Sigurisht fitoret janë të bukura, por... Fitoret janë gjithmonë të bukura. Kujtimi i bukur është më pak kur kam bënë Greqi ndeshjen e dytë me një policë të forcave speciale të forcave greke.
Edhe ishin gjithë policia aty, ishte momenti më i bukur. Unë isha vetëm një shqiptar ishte aty. Edhe ato prishin me duar turkitje që të fitoj ai. Unë në fakt 18 sekonda më deshën. 18 sekonda që të drejnë tapet. Edhe ajo ka qenë momenti më i bukur sepse kishim shumë frikë nga këta. Policia na ndjekshin gjithmonë. Edhe në momentin që unë ta godasin një ta lëshen të 18 sekonda. E kuptoj. Po, sigurisht, pas shumë punë për pjekjesh, intensive, le themi, për të arritur atë që jeni ju sot, si është ti është një kampion bote? Si ndihesh? Është diçka, unë për vetë ti me flasë, është diçka mirë, sepse ndihesh mirë kur të respektojnë tjere, po vetë në ndihet tjesht, në masi, si që tjere. Po është shumë mirë se të respektojnë nga tjere, ndihesh i qenë vetë vete, edhe dinë se ku shije, edhe që ke arritur. Po unë vetë ndihem i thjesht me çdo njeri. Modestia një kampion, do ta thoja në këtë raport. Ka një objektiv aktualisht që e ke për ta arritur dhe sa ndeshje pretendojnë që të bësh flas të mëlla, kuptohet, për të ruajtur... Po, dëshira është që të ngjitem prapë në ring, sepse shqiptarët më kërkojnë. Më thonë, kur? Kur të bërë? Kur të shojmë? Kur të shojmë në ring prapë, se të na pëlqen boksimi jot. Dëshira ime që të ngjitem prapë në ring. Sikur do pak a shumë, sikur do jetë mbyllja, nuk e di. Po, në dëshira për të një gjithë shumë shpejt në rinkë. Dhe të vish pak me mua? Pa tjela. Ta ke mund kënë ajësin për të parë live, por edhe të gjithë qëtaj që për në ndjek një të momente, grushtimin që bënë gjithane. Ta bëjni. Kam përshtypjen që në rast se unë marrë një goditje të tjetë, nuk bëhem. Dhe ju përfundoni në burg. Larë qëpjo. E vërtet, e vërtet. Si është raporti në plasë sigurisht në si sportist, në kashi njerëzve që nuk janë të stërvitur. Keni ju një dojë regulli që duhet të tiruan një ata edhe pavarësisht provokacioneve të ndryshme? Pa tjetër, ne nuk duhet të arrim që na provokojë një një thjesht, dhe që të rëgëm gjithmonë vetën se ne dim se qarë bëjmë vetë tanë. Ju të rëgëm se sporti, kjo është e mirë sporti, të lënë të mësonë që ti është disiplinuar në jetë, si të cilësh me tjetërin, edhe të mbrohesh. Të mbrohesh. Edhe ne si sportista këto duart i kemi si armë. Edhe nuk lejohet kurrë që ne të godasim një. Edhe duhet që gjithmonë njeriu të thjesht, edhe pas nuk e diti se kush jemi, ti themi që kush jemi, që jam kampion, merrem me sport, lutem rri. Edhe jo ta godasun, po më goditi një refleks mund vire kontra përgjigje, të rritë gjithmonë distancë të arru. Jo ta godas, që... Regulli është kjo, jam dhe akord. Kjo regulli. Shkojmë drejtej, sepse kam edhe një tjetër kërkes për të. Pa tjetër. Me këtë regulli jam shumë dhe akord, po ndodhë kjo në të vërtet në shqiptarin, për shumë në sensë kur vjen dikushet godet, a je vërtet aj gjaftot? Më ka bërë shumë një të jem gjaftot. Jo 100%, si që kemi ne, ne kemi shumë temperament, po jam aji. Vërtet jam aji. Që nuk provokojmë shpejtë. Ashtu? Po, në jetën që kam qenë më parë, ku isha i ri, besohet ashtë nuk mund të rrosh ati ka që të më prisit e rrugën, ose kështu temperamenti joni i hekur që kemi në shqiptarë. E qartë, po, do dohet pjesja pikërisht për atët që ka konsiderohet në fakt edhe një gjakftotësi në raport në ndeshje, gjithmonë kur ju zhvilloni ndeshje me kundështarin. Para ndeshjes që fa ndonë, ka emocionet të forta? Realitetin. Realitet. Para ndeshje shumë emocione. Edhe prandaj nuk hyp çdo kush në ring, se emocionet janë të tepërta që nuk është frikë, është thjesht emocioni, çfarë do ndodhë, si ti e din që se je për luftë. Edhe po ne nga që stërvitemi shumë, i lëmë emocionet jashtë, edhe dim se trupi merr vetëm energji pozitive. Edhe momenti që shkoj me kundërshtarin, është vendosur që do bëjmë ndeshje. Edhe aty e lënë të provokojë kundërshtari apo jo. Në qoftë se kundërshtari të provokojnë, edhe ti hanë presionin, do thotë që ne se e kemi të vështirë. Po, e këtë vungur në parim. Ka patur raste që, sigurisht për qeni sinqerë, ndoshta ka patur raste që në një moment të caktuar keni dashur të tërhiqeni përpara ndeshjes për një arsye, për disa arsye të caktuara? Apo nuk ka ndodhur? Jo, nuk ka ndodhur kurrë. Ka pas raste që unë kam qenë edhe me shnetin jo, që kam dje vetën jo shumë, edhe kam e jo e qenurit shqiptar, ne nuk të rëzohemi, dhe mi fut në ringë edhe me një kam të pragozë. Ashtë dhe kjo, se përshë egoja e patriotizmi, e qenë shqiptar. Do doja që ta provoja njëherë këtë ringë, të sfidoj?
Ne provojm. Hey, atë, sa vëmë këtu, ha? Kampioni. Tani, do duhet më të regosh se si funksionon, sepse unë jam shumë amator dhe jam në shtëpinë tënde. Tani, me një grusht, tim e mbyll karrierën time, ashtu, por pose pe këtë. Atëherë, si funksionon? Atëherë, përgatitjen në luftim, në ring, thuhet atë gjimon rik shumë, edhe qohet kama e majtë, e majta nga... A, okej. Okay. Po, edhe para. A, këto, dore e majtë gjimon, para, vjen dora që më shumë e dobët. Po. Para, krau i fuqishëm, rri mbrapa atë. Edhe duhet kështu, ja, duhet rri këtu, që të sorë i qe ta, kështu. Po në momentin që gjun tjetri, më shumë këtu, i pyll duhet këtu. Okej. Okay. Edhe gjun të majtën, bap. Ne. Shtrihet majta, edhe majta vjen aq. Dorën do ta marrësh kështu. Shikoj kur gjun majtën kështu, kur gjun nga sipër. Do ta ulësh pak kyçin. Po. Që të godasin kockat këtu. Edhe tjetër shumë. E kuptova tani. Apo edhe momentin që kjo gjuhë kthehet dhe vjen po. Gjata. A shumë bukur, ëh. Po shqiptarët kanë talent. Ashtu. Kanë talenta. Më the që rri qet, po s'mund të rri qet për ballte. E kuptova 1-2. Atë po. Edhe kthen kët belin ku gjun djathtën, e ngul me truk. Kthej edhe kam edhe djatht. Pa. A, okay, këtu. Po. Ja, kam edhe djatht këtu, e kthen kështu. E kuptova. Po, ku gjun djathtën aty. Pam, këto, oke? Pam, a e këto, a shumë ngule. A ti, oke? Më pëlqeva, tani që nga shumë e bukur. Të shiko, gjënë të majtë djata, apëm një të majtë djata. Të majtën këto, a të djerë, gjënë të majtën, pa, oke? Majtën, djathën, a ti. Pap, majtën, djathën, a ti. Majtën, djathën, a këto. E këthen, e këthen. Tani jam gati ndeshen e të. Nëse kjo është mjaftushëm, do vendosim në imbrojtëse se... Se po, në momentin e mbrojtjes, ta përgjithë e mbrojtjes, se pasë në vëzaj. Në momentin që ti, kërë më bëmë mbrojtjen, nuk i ma duhur lartë, se godet vetën, bëmë. A, të vjen, e qartë. E pra, kërë gjuhet tjetër, dhe kërë duhet këto. A, këto, këto, direkto. Se një është i pjesë këto është e fortë. E kupte. Këtu më të kapë, edhe mjekërën. Këto janë dy godit... Këto, këto, këto janë më delikate, që duhet kemë kujdes. Këtë duhen. Si e ke? Ai lëm fare bëra gabim që. Unë mendoj që të vendosin ndonjë doreza diçka ta provojmë. Ta provojmë çik. Okej. Zitana, je i friksuar? Unë shumë. Po mendoj tani se ku do të godat. Tani ose ku do të godat. Që të jemi të drejtë. Në qovë se unë fitoj, dhe më thonë, dhe ti unë betë në këtë rasë, unë e marë titullin tënë? Pa tjetër. Vërtet? Po. Quna, kjo është momenti. Momenti durët këtu, dhe momenti që gjunë, atë, gjithu, o do të bëshë, o, gjujë ti mu? A, është mërësisht e vështirë. E vështirë, e të hejtë. Por kam shpresa. Përvoje. Bravo, shumë mirë. Kjo mund të ishte shumë fatale dhe unë nuk bësha më. Po më pëlqen, mund ta vazhdojmë edhe pak? Patjetër se po. Po mund të godasë, s'ka problem. Patjetër. Do e provoj. Deri diku. Mos e te pro. Është shumë i vështirë. Bravo. Këtë i duhet, si është të fashë? Këtë i duhet. Bravo, ashtu. Bravo. Oh, come on, man. Dërzojem. Momenti më i mirë përshë, në dojë godilje që dojsh, duhet të ndjeri shumarin. Ah, përndaj. Sa koma, në gjunë një, duhet gjuhe... Në që përse ti e ma shumë ashtu. Qëse ma filmarin... Atëherë të vështirëson edhe më tepër. Vështirëson edhe gjun i ngrirë. Cilë është goditja jote më e fortë me krahun e djathtë? Me krahun e djathtë, po të majtat anash i kam shumë të forta. Vërtet? Po. Më shumë anash shumë të forta. Më shumë. Duhet gjithmonë të provokosh ndoshta me të majtën. Pa, pa.
Dhe pastaj do të sulmosh me djathtë. Pastaj do të vijë djathtë. E kuptova. Ke ke bër goditje për knockout? Po, shumë. Shumë mizë në knockout e kam fituar. Vërtet? Me djathtë kam vështirë. Me të majtën shumë. Me të majtën? Po. Interesante. Në momentin që u shkoi në shtatë këtu, unë më shkoi vetëm majtë drejt sipër, ashtu, unë shkoi këtu. Këtu. Ti kanësh? A është mjeku? Kurësisht si koordinohesh, domosë si ke lëvizjet? Pavarësisht se të vjenë si pas momentit, por them, ke një taktikë të ndër, po, apo? Po, kam stili im, është unë jam i shkurtër, edhe kundërshtar nuk du të rinë distancë, u rinë gjimon në gjysë distancë. E, kuptoj. Se në momentin që krau jotë, u rinë distancë, kap më këtu, më ngurë, u dhe të tiri këtu. Si maj, e, kuptova. Si maj të testo një stili. Më dole në temë. Ke goditja dhe shquash edhe nga lëvizja, por sigurisht edhe nga ritmi i fitoreve i këmbulljes si Mike Tyson. Ç'të lidh me të? Ke në sensin në raport idhull apo? Patjetër që idhull. I shikoj ndeshjet e Mike Tyson gjithmonë dhe mënyra si si bokson e fjalë është idhull. Dhe Mike Tyson është legjend. Unë në Gjermani shumë këtë stili kam bën ndeshje, jo si për qenë Mike Tyson, po njerëzit më bëshin, "Oh, si Mike Tyson." I shkurtër kështu, si Mike Tyson. Edhe më ngeli dhe kjo Novka, Mike, vili dhe Mike me të sonë. Do të kishe dëshirë të bëjë një ndeshje me ta? Dëshirë. E ndër. Dëshirë, ndër është dëshirë është gjimund, dëshirë është me bëjë dhe foto me ta. Imaginon ndeshje. Legenda, pa. Ka një, le themi, një kundërshtar, ndoshta ju nuk u lejot, ose në raport, në parim, le themi që, jo se keni frikë, po, ndikaj që ndoshta i trem me një pak që aktualisht mund tjetë në gjendje shumë të mirë? Jo, askuj. Flas në aspekt ndeshje, kuptoj. Kuptoj, ndeshje askuj. Me boksin fjalë nuk i tremguj. Në qoftë se nuk i është, vjen sport. Që nuk i në formën e dur, nuk pranon ndeshje. E qartë. Edhe që se shiko vetën që mund sërvitesh, edhe pastaj mund të sfidosh dika. Gjesh një ka këtë që të dare para. Kur është momenti që një lojtar mund të lërë ndeshjen? Kjo është vetëm në momentin kur është i dëmtuar shumë apo kur ai mendon që nuk është në formë ta vijojë më? Pra, mundesh ti në çdo lloj aspekti, në çdo lloj raundi të dorëzosh? Dorëzimin kur. Do të thënë, nuk e kam si. E qartë, flas në parim, domethënë kur dorëzohet një lojtar në momentin kur dorëzohet, nëse merr një goditje fatale, që merr goditje në kokë ose shikon që me vërtet. Por vendimi mund të merr edhe nga trajneri. Edhe nga trajneri që hedh peshqirin. Po. Po edhe vetë mund ta marrë për shembull që e kupton që nuk kam shans të marr. Po qartë, po në rast se trajneri merr vendim që të ndalohet ndeshja dhe lojtari do të vijojë, vijohet? Jo, respektohet, jo, respektohet ajo. Nuk duhet, edhe pse mund të jetë një grindje mes një tjetrit, në atë moment mbaron ndeshja. Gjetan, je i dashuruar? I martuar. Jo, pra me të pyetaj, po ndeshja thua që si e? Sa po të pyetaj i dashuruar fillove i martuar? Të falenderoj shumë. Shumë kënaqësi, jam i bindur që kontributi juaj do të vijojë të jetë maksimal, sigurisht fillimisht sepse është objektivi juaj, por edhe ne si shqiptar krenohemi dhe është një kënaqësi e jashtëzakonshme që ju kemi në mesin tonë. Shumë faleminderit, më ndiej vetëm shumë mirë të qenë shqiptar dhe shqiptar që më mbështesin gjithmonë. I falenderoj dhe i dua shumë. Ke një mesazh të drejtë për drejt për gjithë ata që të kanë mbështetur gjithmonë pavarësisht se e bëra falënderimin? E bëra falënderimin dhe siç thash, i falenderoj nga zemra. Që më mbështesin gjithmonë dhe dëshira ime që ti shqiptar të merrem me sport, të nxjerrin energjit edhe të arrijnë jetë. Nuk e them se çdo se më çafushë arrijnë jetë, po sporti është shëndeti. Më mirë. Ka diçka tjetër që mund të bëje aktualisht për ballë kësaj? Pra bën diçka paralelisht apo vetëm boksi është, do të thënë, si thosh, shërbimi, sporti është? Unë sportin më paralelisht bëj vetëm me trajner. Në Gjermani që kemi edhe shkollën në Gjermani, edhe vetëm me sportin. Përshëndes. Përshëndetroj. Ne do të shihemi javën e ardhshme me një personazh tjetër shumë interesant dhe sigurisht me të pathëna të tjera që ju ndoshta keni parë në ekran apo vende të tjera, por detajet dhe ato çka konsiderohen sekrete gjithmonë në kohë. Sigurisht javën e ardhshme në raport edhe.